Nuk e di këto të Para se të shtohi basha, oh. ambasadorët Lu dhe Vlahutin pa kërkuar njëri mbi tokë, mm -hmm. asë kërkush, përveç Rams, botua një dokument se si du i zhidh krye... se si du i zhidh krye përkurori. Se si du i zhidh krye përkurori. I përkoshmi apo kjo i... Këri... I përkoshmi u botua në media dhe në këtë dokument dilte se kryë përkori mund të nazidhej edhe me 36 vota. Edhe me 36 vota. Këtë e ka 6... bërë studim bashkim e Europian. Studim i i obdatit edhe i euraljusit, studim Shky i pakërkur nga mos mos parlamenti. Mosy në krisë që përja përgohen. Morën atributet të gjukatës kushtetuasë të vendit. Morën atributet të presidentit të republikës. Kyru... Morën atributet të parlamentit si ja u kërkoj asë njëri, tani. Pas i doli dokumenti... O, doktor, mosimi këlloj vëndin e... Po, kjo e kjo është këta tani, ore, këta thonë, ore, sa të zihen këta të fërën... Këte vende ka ka të Edi Rama po, në këtë, sepse Edi Rama është pen i dosis e ti. Zotëri, Edi është pen i dosis e Zibraks, këte nuk ka mbetru njëri që se dinë sot. Edhe kër i kujtojët dosja ati, ajë është i gatshëm të të, të ullet barkas dhe të bëjt gjithdo lëshim. Falim minut. Pra, në këto kusht e eftonte, qëfar tha Lulzim Basha? Mm. Po tha, të të cishë dakot, hajde të ullemi, të bëjmë, të përcaktojmë proceduren ligjore që do në tjekim, dhe që së të ishte kur në në tretë pestat, dhe pastaj të procedojmë me emrin. Jo, i than, thanë, nërmjetësit Lulzim Basha do filohet me emrin, se pas ta ju mund ta blokoni. Basha tha, po në qofë se blokojmë, përcaktojmë mekanizmin antiblokim. Përcaktojmë, po në ligjë, mekanizmin antiblokim. Pra, qëfar ishte ftesa? Kurf. Ftesa ishte një kurth i ullt, i turpshëm, në të cilën, zote Basha dhe asë një politikan nuk mund të binte. Ftesa ishte, vetëm e vetëm, për të thënë, që e provuëm dhe kështë deshi, hajde të zbresim të 36, 36 deputet. Unë dali nuk ka vëndër për të përdo, ka dhe një mendim. Unë mendoj që si duket nga paniku i, i, i marveshës së dështuar 7-5 majtë, që unë mendoj, unë mendoj, që rezultoj një katastrofe elektorale më pasë, u shmangë dhe kjo takim që mund tishte në të mirë... jo. Në të mirë të pëdës, doktor, në më mirë të opozitës, po, sepse u hapur me kamera në transparente dhe le të prishe i po të... A do t o t o t në me të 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 A, pra në ishtë të vërtet, Basha ishte shumë serios në atë që thoshte. Kurse, Edi Rama thoshte, në përfajshu si ti, se më kështu në thonë ambasadorët.